Hello, mirë se vini në kanalin tim, unë jam Rea për të gjithë ju që nuk më njini dhe keni për herë të parë që keni klikuar një video në time. Juftoj që dhe bëni subscribe, sepse nuk do zhgënjeheni në kontenti që unë krijoj këtu në YouTube, plus më ndiqni dhe në Instagramin tim, rea.ahmedbeha, dhe si që shikoni nga titulli video, sot do të kemi gjëra nga Temu! Dhe po e nis me këta xhuxhat e bukur që janë çift, një çun dhe një çup. Shikani sa të bukura. Dhe mund t'i vendos edhe për krishtlindje, thjesht duhet t'i heq këto lulet që kanë në kokë dhe janë shumë të lezetshme. Më pëlqejnë se janë me këtë kapuçin dhe dua që t'i vendos tek rafti sa i pash u dashurova se janë dhe çift. Kjo goca jam una, shkoni sa cute që është. Ka edhe dy gësheta si i kapu ndonjëherë flokët. Kurse këtë çuni është një çunë, është një djalë. Të mdejme për masa, si që mund t'i vini re, dhe Ruçi do shumë që të luaj me këtë pjesën këtu, po më do t'a hetë e përë si kasht, edhe ka shumë qef këtë materialin, edhe që parë po luante dhe po bënd të gëgja zhurën, dhe thash, Ruçi nuk do mi shkatërosh dhe do mi prishësh qiftin tim me gjugja. Po ju para lajmëroj që ka marrë gjërat lezeqme, këtu është një kuti, ka shumë kuti si këto, që kështu nuk e di çfarë mund të jetë. Oh, është këtë përbëra ime. Mora atë fingjanin që më kam pyetur shumë veta në Instagram, se nuk e shofin video të Temus, atë fingjanin me kungull, që është shumë i bukur, edhe tash po porosis një fingjan tjetër me vibe Halloweeni, edhe mirë që kemi Halloweenin për 2-3 ditë, jo, për 6 ditë, edhe porosita këtë fantazmën e lezetshme. A më vdesh për filxan, jam aji person që mund të kem ka filxan bi 15 copë, bashkë me të krishtlindjeve mund të kem 25, edhe unë jetoj vetëm në shtëpi dhe janë gjithë filxant e mi, edhe duhet i them stop vetes që mos blimë, por gjatë gjikohës porosis dhe marrë dhe ble. Shikoni sa i lezeqëm që është kë, kishte edhe me sfond këtu në gjyrë blu, por normale që unë do e merja me ngjyrë roz. Kjo është një fantazëm çup. E shumë i lezetshëm, është goxha i madh si filxhan, ka edhe këtë pjesën këtu të duarve, edhe bishti që është shumë praktik për të pirë çaj ose kafe. Do shta me ikjen e Halloweenit, që mos jemi më në atë vibe-in e gjërave të frikshme, dhe do të mbaj në anë akse. Mund të bëjnë një foto ose video, sepse është shumë i bukur, edhe këtej me pëlqen shumë. Kjo si si mund të quhet kjo pjesa roz këtu, si sfumim ngjyrë roz, shumë e lezetshme. Këtë shohim çfarë ka kjo kutia. Unë e kam parë se nuk duroja dot. Një filxhan tjetër. Por ky është për krishtlindje, thashë në këtë porosi të merja diçka për krishtlindje, për vlogmas, dhe do ta tregoj në vlogmas. Nuk doja ta tregoj dot tani. Më vjen keq, po heqim mbrapa të qesen këtu. Që ka këtë shiritin shumë të bukur, thash në qofë se do kryoj në një gjë që nuk kryova as një gjë, por do mdojmë që nesër në blog të bëjnë një gjëtë lezeqme, do reguloj edhe balkonin, do të bëj pak kozi, edhe mendoj që këto t'i vendos të e balkonit të duken shumë bukur, të kryoj në një fjongo të lezeqme, mund t'i përdor edhe për vlog mas, sepse më përqen këto kuadratat, mendoj se shkojnë edhe për krishtlindjet, është gëgja e gjatë, si meter, duhet që ta shikoj të webi ca meter është, por më pëlqen materiali, është mund të paketojnë dhe një dhurat, mund të kryojnë dhe një fjongo shumë të lezeq. Gjithmonë kur kam porositu, kam porositu vetë për vete ose për shpi. Por kam arruar në diçka shumë të rëndësishme, që kemi edhe një maçok në shtëpi, që është shumë i rëndësishëm në YouTube, dhe ju e keni shumë qef, dhe prandaj thash sot, do kur porosita që sot është ditë e Ruçit dhe do porositë frojërat bukra për Harun, se i kemi si shpirt ma qokën. Edhe porosita këtë, në shoqa ime kishte marrë një mbalce shumë të lezetshme që i kishte vendosur tek dritarja e balkonit dhe thash pse mace, vetë mace të asaj do kenë këtë mbalcen, këtë si krevat për mace, do e marrë edhe Ruçit tim, Ruçit në kemi super influencer, Ruçi është nga Dhoma tani, se këtu nga bën shumë rëmuj me kuti, nga bën shurëm dhe prandaj, e kam dhirë nga Dhoma, por do ta montoj, edhe do ta marë, dhe doja të regoj, se qëfar super krevati, i ka marë që vendoset
si mbajtë, nuk di se ta shpjegoj. Vendoset gjithet tek pjesa e, mund të hiqen gjithet tek pjesa e dritares, e balkonit, apo e dhomës. Tani, unë për këto montimes jam shumë e mirë, është që keni parasysh në xham, se s'di se ku a shpjegoj. Edhe unë du të montet e me zipa prejtë që ta vendos. Tani, këtu do shtrije të arruja, po, kurioze jam e mba në arrujt. Kjo, për që e 7 kile ma të shok. Është, ja, si qanë, shok se dëgjoni, se dëgjoni emri në vej, dhe e di se këtu po bëndë në një fest. Për ty është rruqe, që është kjo të një qanë. Nuk supozoj që arruja të putet këtu. Do me të nga fotua që më pash, supozoj që të ishte një shtrat i ngrot, por në qofë se nuk është një shtrat i ngrot, për që e do rruqe këtu? Duhet që të shikoj të kuebi edhe... Se di, që të shikoj foto, ka dhe instruksione këtu? Pas për të pëtoj, tani, supozoj që të jetë kështu. O, zoti ma, duhet t'i shkruaj e se shoj që të si e ka montuar këtë gjënsës. Pasaj, pash këtë pjatën e drurit, nuk e di për qëfar do e përdor, thjesht e pash e ty e porosita, edhe tani që e kam këtu në dorën. Për çfarë drejgjën do më hyrë në punë mua kjo, më jepi ndonjë ide, për çfarë mund ta përdor këtë, se për ndonjë gatim, ndonjë ushqim, nuk e di. Për snack ndoshta. Po përveç këtyre, çfarë mund të vendosun këtu, ja t'ju a tregoj pak. Vendos bijuteri, jo nuk shkon se është shumë për. Më jepni një ide, nëse keni si kjo, për çfarë e përdorni? Do më ndihmoni shumë. Më shkruani te komentet. Qit nuk i porosita vetëm atë shtratin, por i porosita edhe shumë gjërat e tjera që do ju tregoj pa nga pak. Edhe i kam marrë edhe një qafore. Do e bëj si gocë së ruçin, po kjo më duket çike madhe, po ngushtohet. Pas ka edhe edhe këtë do harruja, pak qarruçi dhe ankohet gjatë gjithë ditës, se qarruçi është nga... është ma çok që të fletë, edhe kur i thuaj harru, ta kthem, njau, nuk është matë shokë që nuk ndjerë zë. Vajtë, se matët janë më të qetë, kurse matë shokë të janë super mistreca. Edhe, ja, i ka marrë këtë, ja ka marrë që ka ngjyrë. Nëjse, e mora, që nga me këshu. A, aru, qikoni, është për vjeshtë me kungoj. I, sa e bukur. Pas kam bërë shumë i që, pas kam porositur që një tim këta. Tja vendosim, është me këshu në kapse këtu. Super, super, do ja vendos sa ta marrë nga doma. Ap, diçka për uqin, Gucci, Prada, shikoni. Kur e porosita, e pa më tregon të jersi, edhe tha jersi që është kjo, tha shumë do shonë të një që rapi, se nuk e mbaja më në qëpar ishte. Edhe këtu, supozohet të ndalin këmpët e uqit, vitsi pas kam tjerë dy këmpë, një këmpë këtu, edhe një këmpë këtu, edhe koka e uqit këtu. Edhe uqit do ketë një si golf, me kunguj, edhe ta veshje haruqi për Halloweenin, ose kur të jetë ftohtë të ketë robat e ti. Sa cute. Nuk e din që ose haruqi do të mbaj këtë, do t'ja provojmë në fund të videos që edhe të qeshim pak, edhe të shohim se si do duket haruja me robat e ti. Kjo do dukej më shumë si firm Gucci. Abra, si këto, gjurat e Gucci. Si do një frekan prostitur këto. Ku që kuptoj e kuptoj. Se vetëm më rrëtë që do maskohet për Halloweenin, thjeshtë e porosita për shek në faruke. Edhe, duhet të vendos njëherë këtë, kjo që nga si get, supozohet të vendoset në kokë, opse në zako ka një më këtu. Duhet të kap edhe flokët, edhe të vendos faruken. Okej. Edhe ka marrë një pal paruke për të farë se si do duke me flok njërë njërë, ja të va të regoj. Reguloj. Për që do ju dalë tani me paruke. 1, 2, 3. Si duke, shumë skandal. Mendojnë, kam pasur flokët njërë portokalli. Dhe nuk do t'i kthej shakur, sepse është shumë e vështirë që ta heqësh, pastaj si ngjyrë se do t'dalë gjithmonë ai refleksi portokalli i kuq. Por nuk është se s'më shkonin, po këto i pas kam të merë, se besoj se është edhe prerja shumë keq. Si ju duken? Hajde ma, me make-up edhe mund të dalë diçka e lezetshme.
Mund t'i kapim edhe kështu duke qeta edhe dukem fix si pipi qora pe gjata. A dukem ashtu. Wow, duke shkam fix. Qopse do maskojm për Halloweenin, këtë look do të zhitja, sepse mendoj se do e kisha qarë. Nga fajim sepse e kisha provuar paruken mbrapsht, e provoj prap. Ja, tani vendosa tamam, por prap mendoj se nuk më shkojnë, edhe pse duken shumë reale si paruke dhe janë shumë të lira. Edhe ja, si kemi, dhe unë që i kisha vendosën mbrapsht me këshu me baluke, por mund t'i mbani si të doni në dy forma. Edhe kjo prerja është goxha e lezeqme, si mendoni më shkojnë apo ja, të mendoni që unë i kam pasur flakët kështu. Ok, se jam pa make-up, jam pak e ëjntur, edhe hunden e kam pak të ëjntur tek maja, dhe duke ndoshta pak çuditshëm, por me make-up mund të duket pak më cute. Se flokët duken sikur janë reale, më pëlqen shumë edhe pjesa këtu, e kam përshtatur shumë mirë, këtë gjë ta themi, edhe për çmimin super të lirë që kishin. Ja, tik bëjmë edhe gjasën kur sikur i kemi këtë kapur, që s'na shkojnë fare, dukemi si një burrë me paruke. Edhe ja, në zone. Kisha të bëjnë dhe një foto për Instagram, për story. Pra edhe ato fotot e mija që do t'i hendë në story dhe do tërbohet, të rjet, i do më thonë të gjithë, wow, pas ke luje flokët e kështu kështu. Dhe e mora këtë lullet që koni sa të lezit që me janë. O, zohtë po bëjmë punime këtu. Gjysmat ja da shersi, gjysmat i mora për vete, për t'i vendosur këtu të këta volina e mezit, do duken shumë bukur, janë artificiale. Ja tjetër, shpejt e shpejt se kemi shumë zhurma, janë këto format për biskota. Në nuk e se kam dojnë recetë shumë shmirë për biskota në forma, që kështu pres, kush i qam biskotat, më shkruaj në një recetë në Instagram, do i lutesha shumë ose këtu poshtë në YouTube që t'i ndajnë së bashku, në qëpë se dini të bëni ndë një recetë të thjesht, që dhe brumi të dali i mirë dhe i butë, se mua kur i bëjmë e forma më dalin super të forta, edhe kjo duhet të jetë një kafkë, kjo duhet të jetë një kungull, sa kjo që nga dhe të një da, duhet të jetë fantasma edhe një lakurish nate, shumë kjutë këto. Tani po presë recetën se kam kërkuar edhe në YouTube për krishtlindje, por nuk e se kam gjetë në një recet super të mirë për biskot. Sepse e dini, aksat janë super në mod këtë vit edhe unë vetëm një palë aksa kam, nuk i bleva ato të shkurtër se thash, nejse nuk po i marë. Por mora qorapet, këto janë qorapet që kombinojnë me aksa që janë me rush, janë super të buta, shumë elastike, ju a super sugjeroj, sepse janë shumë të mira. Edhe arushi është shumë cute, pullover e bardhë, pak oversize, me streqe, këto qorapet që janë në tre ngjyra, është edhe kafja, po me arush, edhe zeza që ka këtë këtu besh, janë shumë të lezetshme edhe shkojnë shumë që t'i veshësh dhe me aksa në ditët e ftohta të dimrit, me një cappuccino edhe në qytetit jetë i zbukuruar për krishtlindje. Tani unë kështu i ndëroj gjërat kur i porosis dhe prandaj i mora këto. Gjithë komshinjtë e mi ka vendosur që të bëjmë punime edhe të dy, një këtej zhurmë, një këtej. Nuk e di, po e bëjnë kushte shumë të vështira këtë video. Tani kam futur këtë kapuçin si berret. Këtë nuk e kam porositur, nuk e di pse e kam vendosur, se e kam vendosur ata të kompanisë. Nuk do porosisja kur një berret në formën e një kungulli dhe mendoj se nuk e kam as shumë keq. Është skandal. Të dalësh kështu për jashta. Mirë që kemi udhëtimin për Paris, do e marrim me vete, se po dalim bëj shaka. Nuk do e marr me vete këtë beretën e çuditshme që nuk më pëlqen. Ato siç nuk kishin futur beretën, më kanë futur dhe këto qeset për biskota, që ka pafund dhe janë shumë të lezetshme që mund vendosësh edhe karamele, do t'ja japësh fëmijëve. Nuk e di nëse do vinë ndonjë fëmijë do trokasi tek dera ime tmerr apo karamele, po unë do i marr masa, do blej disa karamele se tani në Poliçanë e bënim edhe unë e kam dhënë idenë kur kam qenë në klasë 6 e 7 që të bënim pjesën e Halloweenit se në Poliçanë nuk është për asnjëherë dhe sot e kësaj dite është bërë traditë që të gjithë fëmijët kërkojnë karamele në gjithë qytetin. Jam shumë e lumtur që atë fest e kam bërë unë traditë në Poliçanë se nuk e ninin edhe unë kisha shumë qejf edhe shikoja këto filmat amerikanë edhe ju më mblodha goca thash
do bëjmë edhe neve kështu kështu ashtu dhe ato pranuan, u maskuam, un jam veshur atëherë si një kafk, asi shtrik, se kemi bërë 2 vite rresht. Dhe jam shumë e lumtur për këtë gjë, jam krenare për veten time. Prandaj fëmijët e Poliçanit, nëse po e shikoni këtë video tani, jep, un kam sjell Halloween-in e Poliçanit, se tani duken sikur po mburren, por është e vërtet, është e vërtet. Dhe të gjithë fëmijët na u bashkuan dhe kemi mbledhur pafund karamele dhe lek, se ata që nuk kishin karamele nuk donin që të dilnim duar borxh dhe na jepnin lek dhe thoshin që blini çfarë të doni. Dhe janë kështu qese shumë të zeshme që ti mbushësh me karamele, me biskota, me gjëra ose ndonjë frutë të vogël. Edhe më pëlqej, nuk e di nëse do t'i përdor, se ka pafund këtu ose do t'ja jap gocave të lagjes. Ose do t'i mbush plot që të vinë tek këtu tek pallati dhe t'ju jap karamele. Kemi një karton tjetër. Çfarë është kjo gjë? Oh, sa cute. Është një dritë për të vendosur tek balkoni. E mora që ta vendos kështu që të duket sa më cozy ambienti. Po tani nuk e di si hapet kjo, si bëhet prit kjo të jetë drita. Jo. Oh, sa cute. Sa lezetshme. Shkoni sa e bukur. Pse iku? Ja. Që nga me sekonda, një se të kiket. Edhe këtu është një kapse që nuk e di çfarë do kapu me këtë gjë. Edhe këtu një stel. Do kapet kështu me siguri. Që nga shumë e bukur, më pëlqen. Kap një gjë për Harun, një qafore. Kjo në gjyre kuqe, fiksi zotri, jo me ngjyra ashtu si që shte portokalli. Kjo është për maçoku tim. Ngjyre kuqe, e bukur, serioze, fiks për punë, ruja, shumë serioz me këtë. Me këtë fjongën e lezit. Ta e gjëja ime preferuar është kuseti me qartaf, që ja kam parë erë se dhe më super për qenë, e thash e dua dhe unë. Tani për masat nuk e din që pëse i ka marrë të njëra për jorganin që kam, shpresoj që ti bëjmë. Pa shikoni sa i bukur që është, materiali që nga shumë i mirë, më pëlqen materiali që kanë këto të temës, edhe jo kushtojnë diput e 20-25 euro. Edhe janë shumë cute, janë të lezeqme se janë këshu. Gjithmonë kur i ndjer foto në Instagram, se këtu në YouTube ja të regoj unë dhe nuk më pjesni ju, si ba them para se ku i ka marë, kurse në... Shikon, kanë të këta, pita një, pa vetëm, ku i ka këto pët... Aja... Ok, ka vetëm këtë të jorganit, nuk ka qarqap poshtë, edhe në një anë është këshu me via, edhe këtej është me zëmra, dhe po thoja që në Instagram nuk e të regoj se ku i marrë, dhe gjithmonë pjesin nga cëtë ku e ke marrë, dhe mund që them, shiko video ku e ke marrë, po pasaj normale që nuk i them ashtu, po e të regoj direkt gocave të mija të Instagramit, se dhe ato i kam shumë gjanë, dhe them o këshu, i të regoj direkt se ku i kam blerë. Se ku i kam përësitë, se në fakt, këto i kam bashkëpunim, nuk i kam blerë. Edhe janë kështu me zemra, janë shumë të bukra, janë të veçanta, e sigur që do më pyesin që të gjithë në Instagram se ku i kam marrë, se i kanë gjerë dhe hëmëja këto vjetë, që i kanë gjerë me zemra të kuqe që u bësh shumë virale për Shën Valentini, kurse unë i kam me zemra të sejse. Kapja pas ka pasur edhe një të bardë seti që rapeve. Ose kam përësitë të degën e lulles të borë. Lule bore. Edhe ta një si ta hapim. Që nuk e kam hapur, që kam shumë kuriozë dhe ta shikoj. Tjesht e pas aty ishte 1 euro në gjithë. Ta është ta marë, ta vendosë. Kështu gjasme si ku eshë naturale. Se thajnë këta. Edhe në gjanë ka shumë bukur. Aromë vika shumë aromë e keqe. Vika si era erëza. Për shikoni sa kjotë. Dhe shë lezeqme. Duket si naturale. Ta një ta mendojmë. Ju thoni që po duket si naturale. Edhe tani pushuan zhurmat, nisi haruja. Tani kjo video është destinuar që mos të xhirohet, se më prish karta, më blen karta, ishte dërgova të shokun i thash shpejt më sillni kartë. Edhe direkte erdhi dhe ma bleu dhe ma solli madje. Se unë zonja reja me të beja nuk dilja do t'i kam larg dyqanet këtu që shesin gjëra për kartë edhe nuk mbajnë të gjithë kartë për aparatin edhe ja, dërgova të tjerë edhe shëgjurë zotit që ma sotën dhe ne po e filmojmë këtë vit. Gjitha kolaret për Harun, qaforet, kjo është e më e bukra që Harun si do t'a urej, po t'ja vendos, shikoni ja ka bërë me lullet qurit. Edhe pse është për gocë, po prapë është ngjyrë blu me jeshile, pse duhet të jetë për gocë? Pse çunat mbajnë lule këtu tek
tek pjesa e jaketës, prandaj ja mora mruçit këtë që ta vendosi. Ka dhe kjo zile, është e bukur. Do na çaroj pak nervat kjo zhurma, mund të ngushtohet. Tani kjo ishte çanta e parë. Kam edhe një çantë tjetër që po iki ta marr, do ju tregoj edhe gjërat që kam tek ajo sepse kam bërë plot porosi për vjet. Të e porosit i Ersi është për të bërë waffles, pse vetëm ajo do bëj edhe unë në shtëpi. Edhe nuk është ngjyrë kuqe, se porosita ngjyrë të bukur. Nuk kam ndonjë gjë me ngjyrën e kuqe, por nuk më pëlqen ta kem në shtëpi. Edhe porosita ngjyrë pastel super vintage është kjo bluja e bukur. Shikoni, dhe ishte shumë lirë. Ja, si që mund të shikoni, këtu vendoset edhe brumi që do përkatisim për waffles, që është shumë e thjesht, dhe shikojmë tek YouTube i Ersit për recetën. Edhe më pëlqen shumë, sepse është shumë e lezetshme, është shumë vintage, edhe më pëlqen kjo ngjyra. Ale që do e porosisja edhe një çantë recke, që të marë pazarin, është shumë e vogël për pazar, po që të vendos në një liber ose kompjuterin, besoj se e merë. Edhe është me lezetshme, është me vibe vjeshtesh. Sa i seti me zemra ishte më i bukur që kishit par, jo, është ky më i bukuri, ky ishte 30 ca euro. Edhe shikoni si është, ky është një set princeshash, është me këto, shikoni sa cute, se nuk e di si quen këto gjërat, po në zonjat që marim vesh në këto, besoj se e din se si quen këto palat e lezetshme. Edhe është shumë i bukur, me zi po vendo, po presë, që ta laj dhe ta vendos tek jorgani. Besi se do duket shumë bukur, do i vendos direkt në lavatrice. Edhe shikoni sa të bukur që janë dhe klofet, janë kësus. Me pala shumë të lezetshme. Edhe do duket fix aji stili princeshash. Pëlqyet shumë atë jastëkun e vogël me kungull dhe më porosita një tjetër, por kjo është me kërpull, sa e bukur që është dhe cute, shumë e lezetshme që ta vendos aty te divani, ose mund ta vendos te dhoma e gjumit, është shumë e butë, ka material shumë të mirë, kurse këtej nuk është se më pëlqen shumë materiali, por supozohet që do rri kështu. Ne e dini që po pres ato teknikun që të më vendosi për pjesën e perdeve, shina dhe porosita këto perde, sepse te këtej gjeni perde dhe me cilësi shumë të mirë. Unë këto i mora lino dhe nuk e keni denë së farë cilësi e mjë që është. Edhe nuk e se që nga shumë e të i dukshme, që nga e plotë si perde, sepse normal është lino dhe linoja nuk e se shumë e trash si material. Edhe vendosën kështu është kështu. Unë e pas ka marë që të vendosë, ku vendosët kjo? Nëjse, unë do t'ja qepë. Do t'i qepë ato ruazat, se kjo më duke se që nga për tupë dhe unë e kam shinë. Por do e regulojmë, ka ngjyrë shumë të bukur, se tani u erë goxha dhe nuk duket, por është si ngjyrë bezh, shumë e letë, është shumë e bukur, edhe me zi po presë që t'i vendosë, mora dy që të duket sa më kozi edhe t'a hapë. E keni parë stush kërse të do me gjumi, do vendosë një palë që kam pasu nga vjetë, që i bëra me porosin në ropa qëllësi dhe në vajtë shumë lekë, në vajtë në të kuptë 20 me lekë. Pranda i porosis në të tek temo, sepse i ka shumë bukra, i ka dhe me përmasa, ka tre loj përmasa që mund t'i porosisni, edhe vendë super mirë. Lovran më të bukur në botë, shikoni sa e bukur që është, ka këto lulleshtrydhe që janë si 3D, janë si të ndjera, janë shumë të bukra, edhe më pëlqen shumë sepse ka shumë, nuk i ka kursyër fare, roba qepsi. Edhe shikoni sa të bukra të ndora, edhe krahët i ka shumë të lezeqen sepse i ka të gjerë, edhe pastaj vjen me këtë pjesën elastikut këtu që do duket shumë bukur tek dora, edhe ka dhe një elastik këtu poshtë, tek bejli, me zi po presë që të laj, të vesh, të kombinoj, do shkoj shumë. Si këto qiftet e dashuruara këshu, mora dhe unë një bluzë e hudit të dedikuar, për djallë, për djallë dhe për gocë, po materiali më zhgënjeu shumë, është material shumë i keq, nuk më pëlqen fare dhe nuk do t'ja e fare filanit, do t'i mbaj për vete që të dyja, se s'do më thonë, hej, Rea, me qana gënjeve, që është këj material, asë për të fshirë plurat, jo, se për fshirë plurat duhet bambuk, po shikone sa e bukur që ishte, në që përse do ishte materiali mirë, besu se dhe këto do ikim me një të larë në lavatrice, edhe ka edhe këtë shkrimin brava, dedikim, dashurie. Edhe shumë e lezeqme, thjeshtë i mora masa lë, lëj mora, duke që këto se kam farë, po lëj pas ka marë. Edhe e ngjyra e zezë për të qënë meqi meqi, është njëti shkrim, por materiali nala në baltë, edhe gjitha jo ide bukur që kësha menduar unë,
nuk vete. Okej, okay, mund të bëndoj foto të lezetshme, po thjesht për foto, nuk ja sugjeroj që ti merrni. Unë gjithmonë ju them, çfarë materiali më pëlqen, ju ja them gjithmonë që ja su problem. Pastaj, nëse unë jam zgjënuar nga materiali, ju ja them edhe këtë se i keni lekët tuaja dhe nuk dua që ti harxhoni me gjëra që nuk ja vlejnë. Pastaj, kjo është një nga këto pulovra që vishet në shtëpi, kur shikon televizor, super ftohtë, as materiali kësaj nuk më pëlqen fare, pa më ndo ta vesh me një bluzë në të hollë dhe kështu. Por është ftohtë, nuk besoj se do vëre material, thjesht do doja që të isha ngrohtë në shtëpi dhe kozi. Ka edhe këtë shkrimin e bardhë, apo s'kish të shkrim këtu? Jo, ka këtë këtu. Ndëruam vend, sepse këtu e pas kemi drita më pak më mirë, sa aty u erë fare, ishte skandal, dola afër ballë dritare. Edhe shikoni tani, t'ju tregoj se me kështu mi sjellë është me qeset e Juskut. Mora këtë këllëfim për jashtë kësaj bukur që është. Ka super material të mirë, është me këtë diellin, është shumë i lezetshëm, mund ta vendos edhe në verë, po edhe tani në vjeshtë. Do kombinoj këtu tek divani, edhe është shumë i bukur, ka edhe këto si kështu. Cute. Më pëlqen shumë, si u duket juve? Ja, më lezetshëm. Dhe materiali. Pastaj, kjo është një hoodie tjetër dhe kjo ka material krejt ndryshe nga ato të para. Ka materiali më të mirë, ngjan shumë pa mbuk, por nuk e se më pëlqen shumë këto shkrimet shumë, nuk e di çan figurat si njerëz. Por do ta veshim. Janë shumë njerëz të pikturuar dhe mbrapa në shtëpi, është ngjyrë lezetshme se unë e kam shumë qejf rozën. Edhe materiali nuk është shumë i keq. Pita shikoj brenda. Jo, që nga mirë. Ato të para nuk bëjnë fare. Kjo është mirë, po mos prisni ndonjë super material. Pjesën e bluzave sepse do ju zgënjej dhe nuk janë të mira, mos harxhoni lekop. Pastaj kjo është një bluzë tjetër me mangë të shkurtra. Shikoni sa e bukur është që ta vesh në nesër, se pas nesër ta laj direkt që ta vesh. Është me kështu, ja, kjo e mezit jam unë me paruke. Është për Halloween me macka. Edhe më pëlqen shumë, ka material shumë të mirë. Është edhe si e freskët. Mund të flija dhe gjumë me këtë, më pëlqen vërtet materiali. Pastaj është edhe kjo bluzja tjetër që materiali këtu na 110 është 4.5. Kjo është me këto fantazma të kështu që kanë dalë për të merë dhe karamele. Me drejt fundit këtu shikoni një kuti tjetër dhe shikoni sa e bukur për gota dhe filxhant të e mu i ka yllë. Këtë gotën unë e kësha marrë dhe herën e parë, por ishte thyrë gjatë transportit. E si ta prapë, se më pëlqeu shumë, është fiksi ato që dalin në Instagram që i mbushin me matcha, me kafe ose me pije. Shumë lezetshme, me një pip qelqi që edhe ato i kam, për të pirë në një gjithë lezetshme të mirë. Lëng për të kafe, ato të preferoja unë. Këtu kam porosit një lip, që më duk shumë i bukur, tani ta provoj dhe t'ju them se si më duket. Okay. Aroma se më pëlqen shumë. E lezetshme. Hajde. Nuk e se ndje shumë mirë në pus, por nuk e din që ose i dha ndonjë super shkëlqim. Po porosita një mouse, unë në kompjuter punoj gjithmonë në laptop pa mouse, po e porosita për atë shokun tim thash, ti marr diçka, mos të duken kështu si sigur marr vetëm për veten time. Sa dia është i mirë, duket se ishte shumë i lirë. Kishte edhe më të shtoj, po thash, nejse po ja marr këtë. Mora sa për sy e faqen, përse e mora pëse dohet të merja diçka me cilësi shumë të mirë. Se kishte, shumë më të shtenjë, po po i marrë këtë thash, mire ka, thjesht sa për të stënë që i mora diçka dhe e kujtova. Kur na vinë ato kutit, edhe nuk kemi diçka për t'i prerë dhe u mora këtë. Nuk përdorë thonjë të rrugit, po tani do përdorë këtë këshu. Shkone, kishte edhe me putër matëse, nuk e të pësis mora të, edhe i është këshu. Ja, mund të shikoni në afër, se si është. Po, zoti matëse shumë gjëra që ka marrë. Këto janë në palitrita. Janë kështu që me gjete dhe dashka kjo 3 bateri. Ku t'i di unë baterit? Unë vetëm 2 bateri kam. Edhe ato janë të televizorit. Dhe kur duan dhe një gjë që të ndez, marrë ato, i marrë borç, sa për të knaqër atë veten tim me 1 orë, 2 orë, pastaj i harroj fare, e la vendos prap televizorit. Po dashka 3 bateri. Sa lek do më vërë mua këto 3 baterit, nuk vend këto dritat. Por shikoni sa të bukra që janë.
Janë kështu me gjethe, por do t'i ke marrë nesër tek marketi baterit, se s'kemi që marrë. Të bëjmë, se ne do t'i vendosim këto, se i kemi tani në shtëpi, që janë shumë bukra, mund të vendosen tek televizori, atë tek pjesa e raftit me libra. Keni ide sa rëmuj mu për shtëpia tani. Por o si ta përruqin këto krahët Ela Kuriqit, që Ruqi këtu do vendosë si kokën me siguri, nuk e di, ose këtu trupin, edhe Ruqi do na fluturoj në përshtëpi me këta. Kurioze jam se si do reagoj Haruja kur t'ja vendosë. Haruja është maskuar dhe para 2 vitesh, kur kemi qenë në komunë të shtëpi e Ersit, i kemi maskuar si Ela Kuriq. Kjo do jetë viti 2 të Ruqi që do bëhet prapa Ela Kuriq, po do i vendosin ato gjërat e tjera që i kisha marrë, atë golfin, do ja provojmë të gjitha dhe të shohim. Se kë përqen Haruja. Qa është të në? Këtë nuk e di qa është, është shumë me fishu së bëje. Ka edhe një gjë këtu, po nuk e di qa ka marrë. Duhet ta shikoj të webi. Duket si dritë. Pse dritë do jetë kjo? Nuk e marrë vesh njërës qa është kjo. Qfar kam dashur të porosisht me këtë gjënë. Kjo është kokë u së bëje. Nuk e di. Pastaj. Sa kip. Ka marrë këtë kungullin e vogël. Që ta vendos. Të kratë ndoshta. U, sa e bukur! Ja, është kështu. Që nga shumë e lezeqme. Ja dhe me dritën fikur. Kështu duhet jenë gjitha gjërat që mos të i ki bleu në bateri. Ta kem vetë këto. Jemi në fund fare, dy gjërat e fundit, e dhe shkoni sa bukur që vin ka paketimi, janë dy qërin shumë të lezeqëm, gjurë portokalli, për të qënë sa më kozi, me zhë përrejt që ti vendosë, mirë që të dekorojnë dhe shpin, shkoni sa gjërat bukura që ka marrë, prandaj shikoni blogun që do dali nesër ose pas nesër. Kështë produkti i fundit, prap një qërin. Super i vogël, por ama pas ka aromë të mirë, më pëlqen ka aroma, pas ka super air të mirë, shkoni sa i vogël që është. Shpresoj që po e ndeza unë këtë të marri gjithë aromë shtëpia. Këto ishin të gjitha gjërat që kisha porositur të këtemu, më thoni të preferuarën tuaj, ne da uërë tani edhe unë do ja provoj Ruqit të këvlogu ato gjërat që i keni porositur, me zbo presi që ta shikoj se si do i duket ajo si golf ose edhe qaforet, prandaj, mos arroni me bëni një subscribe dhe ne do të shifemi në videon tjetër. Ciao!